E tani, pse se pranoni me zotin Gruevski nëse është mandatar? Atë që përsërita, që po me zotin Zajer, le të marr mandatin, ne të ketë ofertë konkrete, do t'ulemi dhe bisedojmë. Nuk ka heshtur 4 ditë për një platformë që keni bërë ju. Mund të keni një përgjigje politike se përse mund të ndodhë? Të presim, kemi kohë, nuk duhet të paragjikoj se përse mund të ndodhë, sa ju duhet debat mbrenda subjektit të tyre, që të kenë një qëndrim zyrtar për dokumentin. Të kenë një qëndrim pozitiv dhe i kërkesave të shqiptare, kështu po thoni? Nuk vlerësoj se, dhe më thonë, duhet të paragjikohen. Kemi një situatë konkrete që është zoti Gruevski, cili ka mandatin dhe i cili duhet këtë iniciativen që të bisedoj me gjithë subjektet politike për mundësin e themelimit, formimit të një qeverie. Unë ju thash, po të këtë një ofertë të tim nga zoti Gruevski, nuk do të pranohet.